Në teatrin Mbyllis të Fierit për dy net me radhë, Të Enjtën e Të Premten, u shfaq me sukses komedia Ëndër në Papafingo, me regji të Leka Bungos dhe një kast të mrekullueshëm aktorësh. Nuk kam asnjë pretendim për shfaqje të madhe ose shfaqje që bën çuditë, por për një shfaqje thjesht profesioniste, ku njerëzit ndjejnë kënaqësi, ku nuk është nevojshme të peshkohet humori me të qeshura, por për mua një buzëqeshje e hidhur në këtë rast do të ishte e mjaftueshme. Një buzëqeshje që do ta shoqëroj spektatorin përgjatë gjithë komedisë. Komedia trajton një nga temat e mbretëra shoqërore të kohës, siç është ajo e ndërtimit të familjes së re socialiste. Ngjarjet vendosen në vitet 1970 në një vilë në Tiranë, ku jeton familja një prej heronjve të luftës. Sipas komedisë së Bungos, djali i heroit është një zetorist në një kooperativ fshati që emërohet drejtor në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Para detyrës së re, ai bashkë me të shoqen dhe vajzën e tij vendosen në një vilë që më parë ishte pronë e njërit prej bashkëpunëtorëve të pushtuesve. Më shpresoj se edhe të rritë sot, të cilët nuk e njohin në atë periudhë, do ta shijojnë pikërisht, sepse do të shohin gjëra që për ta do të jenë të pabesueshme. Për gjëra që sot kanë ndryshuar në 360 gradë, dhe ata nuk i perceptojnë. Kjo është detyra e artit, detyra e teatrit. Komedia Ëndër në Papafingo erdhi si bashkëpunimi i teatrit Mbyllis në Fier dhe teatrit Skampa në Elbasan.